Platforma e përbashkët e bashkimit demokratik për integrim Lëvizjes Besa dhe Aleancës për Shqiptarët para tjetë kërcnim për partin të më ro, dhe ju bënë thirje partive Macedona të mos pranojnë platformën e tjilë për të formuar tjeverin. E ashtë të tjua e tura platforma politike shqiptare për pjesmarje në tjeveri për të më ro, është të kërcnim për popullin Macedonas dhe shtetin e Macedonis me mesaj të tjartë për ndarje të shtetit. Koordinatat e dhëna nga Tirana e hapin edhe qështje në reciprocitetit me s'dy vendeve, thuet në kumtesën e kasaj partije. Ata gjithashtu thonë se koalicionimi në këto kushte nga cila do të parti i kjoftë, do të ishte të radhëti kombëtare. Levizia populore për Macedonin ka shprejur shqetsim të thel dhe fuqishëm dënon dërhyrje e Shqipëriz dhe Kosovës në formulimin e platformës gjithë shqiptare, e cila bëndhirje për i definimin e kushtetutës e Macedonisë. Kjo bëhet serioze nëse dihet se si pas regullave të të drejtës ndërkomtare, një atak i këtili i Shqipëris dhe Kosovës drejt sovranitetit dhe integrimit të vendit ton, cilësohen si paralemrim për luft dhe rezik për kjetësin dhe sigurin ndërkomtare. Lëpëm vlerëson që është i matë shëmë kushti i kjeverisë e Macedonisë në përpudhje me të drejtë ndërkomtare që tërheqë vëmendje në këshillin e siguris të kombeve të bashkuara për këto aktivitete shqetsuese të Shqipëris dhe Kosovës, thuhet në kumtesë. LPM një kosisht fdon liderët e dhëmro dhe pëmnes dhe lidhja social-demokratit e Macedonis, që si përgjegjes të vetë disohen dhe të kryoj një dokument nacional për interesat e shtetit, në të cilat askush nuk ka të drejt të përzijet në formimin e kjeveris.